Shqipëria, sikurse ju thash, po një shtim të rasteve me koronavirus. Trendi ka ardhur në rritje, duke shënuar edhe 6 viktima deri më tani. Autoritetet kanë njoftuar se kanë mjaftueshëm kapacitet për të përballuar situatën. Kanë kaluar ndërkohë 18 ditë nga konstatimi i rastit të parë, që u pasua me mbyllje të kufive dhe vetë izolim të qytetarëve për të shmangur përhapjen. Në këtë situatë, të gjithë duan të dinë se në çfarë jemi dhe a ka kaluar më e keqja. Do të kemi në këtë moment në një komunikim të drejtë për drejtë epidemiologun e Institutit të Shëndetit Publik zotin Dritan Ulqinako, që dua ta përshëndes mirëmbrëma dhe faleminderit që erdhët me ne. Mirëmbrëma. Zoti Ulqinako, në çfarë është vendi ynë në këtë moment? Mund të themi që ka arritur pikën, atë pikën kulminante që i druhemi të gjithë? Parashikimet eksakte janë të vështira për të bërë. Ajo që ne shpresojmë është të paktën të mos kemi një rritje eksponenciale, dhe vetëm gjithë lufta është që ne ose sistemi shëndetësor të vazhdojë të jetë funksional, të jetë përballueshëm, jo vetëm për pacientët me COVID, por edhe për qindra mijëra pacientë të tjerë të cilët frekuentojnë qendrat shëndetësore dhe spitalet për ditë. Ndërkohë, zoti Ulqinako, apo kryen mjaftueshëm testime në Shqipëri, meqense ju jeni gjithashtu një epidemiolog që mund na jepni më shumë të dhëna rreth kësaj, në bazë të urdhrit edhe të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, e cila thot gjithmonë testoni, testoni, testoni. Që të jemi korrekt të fjalëve, nuk është urdhër, është rekomandim. Ajo që unë si epidemiolog mund t'ju them është, kam thënë edhe më përpara, testimi nuk është ilaç. Testimi është thjesht për të zhvulluar sa më shumë raste. Por ajo që ne mund të themi është që ne e kemi shpallur pothuajse situatën shumë kritike, kemi bërë mbyllje totale të gjithë Shqipërisë, të gjithë rastet me temperaturë dhe me shenjat të ngjashme me COVID, i trajtojmë si COVID, i japim këshilla për COVID, kemi bërë të mundur që të gjithë të kenë asistencën mjekësore të duhur në radhë parë me mjekun e familjes dhe pastaj nëse gjendja agravohet me 127-ën. Dhe janë duke marrë zinxhir mas për shkak të këtij hospitalizimit të tyre. Pra kemi një spital infektiv i cili është drejt si thosh drejt mbushjes së hapësirave të tij. Po bëhet gati spitali COVID 2, 3, 4 dhe pra do të parashikojmë të gjitha skenarët. Por mund të them që situata për momentin është e përballueshme, them e përballueshme sepse nuk ka asnjë qytetar i cili nuk mund të ankohet për sa i përket shërbimeve shëndetësore, që nuk ka një krevat, nuk ka një mjek, nuk ka mundësi për të marrë ndihmë të specializuar dhe shumë të specializuar siç janë terapitë intensive. Zote Ulqinako, ju thoni që është e përballueshme për sa i takon kapacitetit të spitaleve, por çfarë mund themi për hetimin epidemiologjik? Shohim raste të shtuar ditës së gjithmonë në rritje. Rastet janë shtuar dhe është normale që të shtohen. Pra, bëhet fjalë për një smundje të re, bëhet fjalë për një periudhë inkubacioni prej rreth 14 ditësh, po merrem mesatarën 7 ditë. Bëhet fjalë për një kontagjizitet më të lartë se sa i përket virusit të gripit normal. Pra, ajo që ne presim, pra, po të krahasojmë, do të thotë se gjithmonë është më e kuptueshme po të krahasojmë. Shikojmë Amerikën dhe Spanjën. Rritja e tyre është më së eksponenciale. Pra, nëse si thuash, ne do kishim të njëjtën rritje, sot do ishim të flitshim në rreth 150 raste të reja në ditë. Po të krahasojmë me situatën edhe me Amerikën edhe me Spanjën. Nuk po flas për Italinë, e cila ka arritur pikën e ngopjes, do të shihim po vazhdon me këtin trend dhe shpresojmë shumë që të dalin nga kjo gjendje. Ndërkohë, zoti Ulqinako, pyetja që bëjnë më shpesh qytetarët dhe besomni kur ju a them këtë, pasi ne jemi media dhe jemi në kontakt të vazhdueshëm me ta, qoftë edhe nga paniku, ata thonë se si është e mundur që nuk bëhen më shumë, ju llogaristi 150 teste, thoni që është më se normale. Por tani më paniku i bën ata që të shkojnë drejt kësaj pyetje që ta marrin ndoshta edhe personalisht rrugën për t'u testuar. Sa kushton një test, nëse sigurohet kjo në rrugë private, dhe a mund të bëhet në rrugë private? Jo, çfarë vlere ka bërja testit? Thaj, domun të gjithë personat, të cilët kanë shenjat e tilla, konsiderojnë vetën sikur janë të infektuar. Pastaj testi mund të jetë edhe test falso pozitiv. Pra, do të kemi dy lloj variantesh, falso pozitiv dhe falso negativ. Në momentin që një person mund të jetë i infektuar, por nuk është në fazën klinike, mund të rezultojë negativ në testin e parë. Pra, i flen mendin dhe mund të infektojë më tepër persona. Dhe kundërta është, në rast se si thua, është negativ dhe del pozitiv për sa i përket testit, sepse gjithmonë ka një pikë kështu.
ai mund të gjendetime mentale mund të çrregullohet për disa ditë dhe të afërmët vetë. Pra, gjithmonë strategjia është testi nuk është medikament, testi është për statistikat tona. Ne konsiderojmë të gjithë nga Shkodra deri në Saran sikur janë të infektuar me Covid, nuk ka rëndësi, nuk ka më qarkullim gripi. Këtë mund ta themi me siguri. Nuk ka më qarkullim gripi dhe ajo që qarkullon për momentin është vetëm Covid-19. Pra, të gjithë rastet, të cilët kanë temperaturë, të cilët kanë vështirësinë frymërore, të cilët kanë dobësi trupore, mund të ketë edhe shenja të tjera, jo heqje e nuhatis dhe shijes, konsiderohet veten si raste me COVID pozitiv. Dhe të jenë në kontakt me mikun e familjes përsa i përket zhvillimit të klinikës tyre. Që në shumë raste për hirë të vërtetës është një klinikë deri diku e lehtë. Dhe në qoftë se ju thoni që të jeni në kontakt me mjekun e familjes, çfarë duhet bëjnë personat, pasi mund të jenë të shumtë ata që në këtë moment ju dëgjojnë dhe automatikisht thonë që unë kam disa prej këtyre shenjave dhe automatikisht jam me Covid. Si duhet ta ndajnë nëse janë me Covid apo ndoshta edhe një grip i thjeshtë? Nuk duhet ta themi këtë në mënyrë të prerë. Ju thoni që praktikisht për të shfaqur simptomat mesatarja është 7 ditë. 14 është tani më në rang global, por Organizata Botërore e Shëndetësisë, duke marrë përsi për rastin e Kinës, shkon edhe më tej, thotë deri në 28 ditë. Pra, si operoni ju në këto situata? Mjekim specifik nuk ka. Gjithmonë monitorimi me anë të telefonit, me anë të mjekut të familjes. Pra, është matje 2 herë, minimumi 2 herë në ditë e temperaturës. Matje 2 herë, minimumi 2 herë në ditë e frymarrjes për distancën kohore për 2 minutash. Pra, nëse këto parametra janë brenda një normaliteti, ai të vazhdojë të vetë izolohet. Në rast se këto parametra fillojnë të çdojnë dhe miku i mirë është trajnuar dhe di shumë mirë, atëherë si tu shtirët shërbimi i urgjencës kombëtare. Dhe përsëri ai bën një vlerësim të dytë dhe mbas aktivit vlerësimit të dytë shkon në spitalin infektiv që është për momentin i vetmi i hapur për sa i përket Covidit. Pra, këto janë këshillat për gjithë. Të gjithë ta konsiderojnë veten sikur janë infektuar. Mos i kapi paniku, nuk është një smundje që si thua vdek shpirtin ka shumë të lartë për momentin, edhe në Shqipëri nuk e kalon 3%, kështu që jemi në shifrat shumë të pranueshme dhe them që të menaxhueshme. Rastet e reja 20-30 në ditë janë më së normali për sa i përket sistemit tonë shëndetësor. Po ju mendoni që i keni kontrolluar të gjithë, zoti Urqinaku, që mund të themi që jemi në këtë fazë? Absolutisht nuk i kemi kontrolluar të gjithë. Nuk, pra të nuk ka asnjë shtet që të kontrolluar të gjithë, sepse kur dhe i kontrolluar, dhe kjo është pytje, duke qenë ju, sa po e thatë, është një periull kore shetë dhe si të shkot dhe 27 ditë. Kur dhe kontrolluar, ditën e parë, ditën e 7, ditën e 28, kur bën vlerësimi, kur duhet dali negativ që të rikthehet në jetën e përditshme, pra një ser pikash të cilët si tu është duhet mund të bëhet testimi. Problemi është kur është më efikas. Në ne kemi zgjedhur që është më efikas në momentin që ka simptome klinike, por vetë arsye sepse replikimi i virusit në organizëm është shumë i lartë dhe mundësia për falso pozitivitet është shumë e vogël. Ndërkohë dua të referohem një përgjigje që that pak më parë në lidhje me matjen e temperaturës 2 herë në ditë dhe matjen e frymarrjes. Ndoshta është një pyetje që ju a bëjnë shpesh herë, por praktikisht ka persona që ndoshta nuk e kanë marrë një përgjigje zyrtare nga një person që merret me këtë çështje. Në cilën pikë të temperaturës trupore duhet të shqetësohet dikush? Jo, temperatura trupore nuk është e shqetësuese, sepse në shumë raste, domethënë shenja më tipike është kolla e thatë. Domethënë kjo është mbi 50% të rasteve. Në vend të dytë vjen temperatura dhe pastaj si thua vjen shenjat e tjera. Disneja është ajo që na shqetëson më tepër. Pra në momentin që kemi vështirësi të theksuar informalet, në cilët ta, domethënë se cili individ është specifik. Pra ne kemi orientuar për mjekun e vetë të familjes, se dikush mund të jetë obez, dikush mund të jetë diabet, dikush mund të ketë sëmundje të tjera shoqëruese. Pra mjeku i familjes është që e identifikon shumë më mirë pacientin. Pra ndryshon si thua informalja ime që jam obez, ndryshon dhe formale ju e që jeni si tush e parametrat normal. Pra ne kemi thënë, është miku i familjes ai që bën ndarjet kur është problematike dhe kur jo.
Zoti Orgjinaku, dy ditë më parë u konfirmua infektuar me koronavirus edhe vetë kreu i emergjencës kombëtare, Skënder Brataj. Përkrati, gjatë këtyre ditëve, ose që prej fillimit që ndoshta nuk ka rezultuar i tillë, pasi nuk është bërë testi çdo ditë për ta konfirmuar, atë kanë qenë dhe mjekë të tjerë të task force-s, të cilët të pyetur nga ne, thanë se nuk janë testuar dhe se këtë e vendosin autoritetet, pra ju si Instituti i Shëndetit Publik. Çfarë mund të themi për këtë situatë? Dhe a janë marrë masa që të rritet edhe mbrojtja e mjekëve dhe personelit mjekësor në këtë rast? Masët përse i përket mbrojtjes personale janë marrë. Pra, Ministria nuk du të vënë në diskutim fjalën e Ministrisë dhe nuk është detyra ime që të kontrolloj stokun e EPPE ose materialeve mbrojtje personale. Ajo që unë them është që edhe mjekët në pavarësisht se kanë absolutisht prioritet maksimal. Por, nëse nuk shfaq shenja klinike, nuk ka arsye që të bëhet test. Tash, por, për të vetën arsye si gjithë qytetarët e tjerë të Republikës. Pra në moment që nuk ka asnjë shenjë klinike, nuk është targeti jonë për t'i bërë testin, sepse mund të rezultojë false pozitivitet ose false negativitet. Do të thonë, kshu është vendosur nga komiteti teknik dhe kshu do vazhdohet. Po, por ne ndodhemi para një fakti ku në gati 70 apo 80% të rasteve nuk reflektohen shenja të tilla. Çfarë mund të themi për mjekët që janë në kontakt me të tjerë pacientë që gjithashtu mund të infektojnë dhe ata? Pra çfarë, pse nuk merret një testim në lidhje me këta mjekët që kanë qenë në kontakt me një person që ka rezultuar tani më i sëmur? Atë edhe një herë, ne kemi thënë në momentin që situata janë kritike, kur quhet kontakt i afërt dhe kur realisht ka punuar pa mjet, në momentin të thash, pra le të thash, të gjithë rastet duhet konsiderohen sikur janë pozitiv ose për këtë Covidit. Që do të thotë, një mjek në moment që shkon tek një smur, pavarësisht është me diabet, nuk ka lidhje fare me Covidit. Ai duhet të marrë masat e veta mbrojtëse. Pra duhet të ketë syze, duhet të ketë mask, duhet të ketë dorezë. Në momentin që është në kontakt të afërt. Ne jemi munduar gjatë gjithë kohës që të shmangim kontaktin e afërt dhe shumë gjëra mund t'i bëjmë me anë të telefonit. Por ngaherë nuk është e mundur. Në momentin që nuk është e mundur, që kemi kontakt, që është detyruar mjeku të manipuloj me pacientët, duhet të konsideroj, edhe sikur nuk ka asnjë shenjë, duhet të konsideroj sikur është Covid plus. Ndërkohë për këta mjekë do ketë ndonjë lëvizje zoti Ulqinaku? Do testohen këta mjekë që kanë qenë në kontakt ndërkohë? Nuk po flas për pjesën e infektimit të personave të tretë, por këta që kanë qenë në kontakt të drejtë për drejtë me zotin Brataj. Më kuptoni edhe herë, edhe unë personalisht kam qenë në kontakt me zotin Brataj. Pra, nuk e gjykoj fare të arsyeshme që të testohen, të shqetësoj familjen time, kam idenë që kontaktet tona kanë qenë më së normali, në distancë më së normali, nuk kemi prekur, nuk kemi përqafuar. Pra pse duhet unë ta testoj veten time? E njëjta gjë mund të them edhe për kolegët e mi. Nuk mjafton të punosh me zotin Brat. Thash, edhe unë punoj me zotin Brat. Personalisht unë e kam bekuar disa herë të kohë punit zotin Brat. Nuk kam asnjë arsye që unë të bëj testin për veten time. Mënyrat e kalimit të virusit janë të shumta, zoti Ulqinaku, që nga një stirolaps që ndoshta mund të keni përdorur të dy, brava e derës, apo shumë pajisje të tjera për të cilat nuk është marrë dezinfektimi në momentin e duhur, kështu që nuk mund të themi që ju nuk keni të rrezikuar në çastin që keni pasur kontakt, ashtu sikur se çdo njëri prej nesh. Absolutisht po, do të keni shumë të drejtë, mund të them, në kuadër për 21 ditë vetëzi. Kush në Shqipëri nuk mund të jetë i ekspozuar ose i rrezikuar? Të gjithë jemi, po themi, nuk ka shtet në botë që i bën të gjithë. Për 21 ditë, një person prek dorezat, prek shkallët, prek ascensorët dhe kalon me mira me qindra. Nuk ka asnjë shtet në botë që të bëjë të gjithë rastet e dyshuara si të rrezikuara. Bëjnë vetëm ato që realisht kanë premisa ose gjasa të shumta për të qenë pozitiv. Dhe gjasa të shumta janë momenti që fillon një klinik, dhe është e padiskutueshme kjo që ju thashë. Pastaj divestime masive pa diskutim që futet edhe kostet. Por në logjikën mjekësore kjo është, konsiderohet të gjithë rastet si kur janë kohë pozitiv. Pra mund të themi që të gjitha rastet që shfaqin simptoma, qoftë edhe minimale, si ato të gripit, nuk mund të ekzistojnë, por janë të prirur që të jenë bartës të koronavirusit. Dhe të gjithë ne për ta shmangur këtë gjë duhet thjesht të izolohemi në mënyrë që në këtë formë të mbetet edhe virusi brenda personave të prekur dhe mos përhapet tek të tjerët. Por paralelisht ju kujtoj këtu që Organizata Botërore e Shëndetësisë nuk e sheh izolimin të mjaftueshëm për ndaluar pandeminë. Ajo rekomandon gjithashtu fuqizim të sistemit shëndetësor dhe referuar shembullit të Italisë, e cila pëson një kolaps të sistemit shëndetësor. Sa e përgatitur është Shqipëria jonë?
Mund të them se shembulli ose demonstrimi i sotshëm i kryeministit me ministrin e shëndetësisë për një spital të katërt tregon që ne po mendojmë edhe për mbas ndoshta për mbas 2 muajsh nëse trendi vazhdon me ngjitje të vazhdueshme dhe rastet vazhdojnë në ngjitje të vazhdueshme. Pra mendoj që gjithë cilin unë nuk e mendoj personalisht, domethënë unë mendoj që maksimumi edhe 2 javë do filloj stabilizimi. Ky është mendimi im personal. Por sidoqoftë, qeveria shqiptare po merr masat edhe për skandalin më të keq të mundshëm, nëse mund të shprehem kështu. Mendoj që nuk ka sistem në botë që mund të jetë super i përgatitur. Nuk them që sistemi shqiptar është më i përgatitur. Mundohemi të menaxhojmë resurset tona shëndetësore. Mendohemi të menaxhojmë sa më shumë burimet njerëzore, mundohemi të ruajmë sa më shumë mjekët, mundohemi mos krijojmë panik. Kjo është forca jonë. Nuk kemi të bëjmë më tepër. Ndërkohë zoti Ulgjinaku, një problem që është vërejtur që në rastet e para të të prekurve është mungesa e sinqeritetit për treguar lëvizjet që kanë njerëzit nëpër Evropë apo që kanë pasur në të shkuarën. Unë nuk e di nëse duhet ju a bëj juve këtë pyetjen, por ju gjithashtu mund ta keni përgjigjen. Apo funksionon gjurmimi i rrjetit të personave të infektuar? Ka raste që çalon dhe unë do të doja t'ju bësh një thirrje publike të gjithë personave të cilët janë COVID pozitiv. Që të vetë deklarohen. Ne për ditë dëgjojmë për shembull që rezultoi pozitiv princi i Monakos ose princi i Anglisë ose X lojtar, domethënë ato vetë deklarohen, që do të thotë domethënë që personat e tillë nuk mund të mbajnë mend të gjithë kontaktet të cilat ato kanë pasur për 2 javë më përpara ose për 3 javë, po janë të tjerë të cilët e kujtojnë dhe fillojnë të distancohen vetë ose të vetë karantinohen. Pra, sinqeriteti në këtë rast duhet të jetë absolutisht maksimal, kur ne kemi pasur edhe totalisht të punën. Domethënë ka ardhur nga Italia rasti i parë, ka ardhur nga Italia, është shtuar për disa ditë spital dhe nuk ka treguar. Në disa vende kjo mund të quhet edhe terrorizëm i mirëfillt. Ndërkohë zoti Ulqinaku, çfarë ndodh me personat që konsiderohen të shëruar? Vazhdojnë ata të monitorohen si vijon më tej protokolli për ata, por edhe për të tjerë që lihen të lirë të lëvizin? Është vetë karantinuar. Vetë karantinim, ne i rekomandojmë që të jenë të vetë karantinuar edhe për 2 javë, bëhet një test final dhe në momentin që të rezulton negativ ai person konsiderohet 100% i shëruar. Dhe kush i kontrollon këta persona teksa janë në karantinë personale, zoti Ulqinaku? Nuk mund të kontrollohet. Mos kujtoni që ne jemi një polici me shumë mira forca. Shteti publik ka një armatë të vogël për hir të vërtetës. Prandaj ne kërkojmë ndërgjegjësim qytetar. Pa ndërgjegjësim qytetar, nuk mund të akuzoni sa doni. Jemi të zbuluar, absolutisht jemi të zbuluar. Pra, është një luftë, jemi në një front, hajde ta përballojmë bashkë. Mos kërkoni të gjeni fajtorin në këtë moment. Ne po bëjmë maksimumin tonë. Ndërkohë në Shqipëri kanë rezultuar gjatë ditës së sotme me të paktën është njoftuar që janë 4 fëmijë që janë prekur nga COVID-19. Çfarë mund themi për ta, pasi ka edhe shumë prindër që gjithashtu na referohen si të shqetësuar për çështjen? Unë thjesht mund t'ju them statistikat botërore ose studimet që tashmë janë mund të quhen të plota. Prekja e fëmijëve është absolutisht e mundur. Prekja e gjitha moshave është e mundur, pra nga 0 deri në 100 vjeç. Ajo që ndryshon është klinika. Pra me kalimin e moshës fillon të rëndohet klinika. Deri në moshën 40 vjeç vdekshmëria është në shifrat 0.01% e të gjithë moshës. Dhe me kalimin e kësaj moshe pastaj fillojnë të arrin deri në 9% mbi 80 vjeç. Në rastet të prego. Flas kur janë shifrat e Italisë, të shifrat e Kinës dhe Gjermanisë janë pak më tuta. Pra, që do të thotë, me fjalë të thjeshta, fëmijët rrezikojnë radhisht shumë herë më pak se sa personat të cilët janë në moshën e tretë. Zoti Ulqinaku, faleminderit që ishit me ne dhe informacionet që ndatë gjatë kësaj kohe televizive. Ishim me Dritan Ulqinakun, epidemiolog në Institutin e Shëndetit Publik këtu në Shqipëri, por në kryeqytet Meseli. Faleminderit dhe një. Faleminderit dhe një.